Përshëndetje televizionistë të nderuar. Jeni edhe me një edicion të emisionit Në Fokus. Sonde do të flasim për arsimin. Kriza politike që tashmë disa vite ka ndikuar shumë edhe në reformat e shumë paralajmëruara në arsim. Do të flasim me rektorin e Universitetit Nën Tereza në Shkup, Aziz Pollëxhani. Mirë se erdhët në këtë emision. Mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesë. Profesor, keni filluar me punë në universitetin më të ri këtu në Maqedoni. Fillimisht desha që pyes si u shkojnë punët, si u vajtën punët. Po, pyetja natyrshme, faleminderit për të. Gjithsesi që përgjigja mund të jetë edhe e thjeshtë, por edhe e nënkuptueshme. Pra, kur fillon një punë të re, një projekt të ri, gjithsesi që nuk është punë e lehtë, por mund të themi që ka qenë edhe mbetet mirë koncipuar dhe jemi në rrugë për të realizuar qëllimin që kishim, por nuk mund të themi që këtë kjo punë shkon edhe ashtu si që do të dëshironim ne, sepse efektet e rrjedhëve politike dhe krizës edhe institucionale tani më, nuk mund të themi që nuk dhanë edhe këtu efektet dhe pasojat e tyre. Ne jemi duke funksionuar në kuadër të aset mundshmes, që nuk kupton pra edhe të mundshmes dhe për studentet pra të domosdoshme, pra që mësimin bëhet me gjithë grupet që kemi filluar, janë realizuar krejt afatet të kolokviumeve të provime e tjerë, dhe që në rrethanat që ekzistojnë, pra jemi duke funksionuar natyrshëm, ta qojmë kështu, por me shpresë që edhe ajo që ka mbet pa u kompletuar, pa u rrumbullaksuar si duhet, së shpejti edhe kjo situatët e kalohet, dhe të vazhdohet aty ku disa nga procedurat ka ngelë, si që janë përshonë procedura për kompletimin e stafit akademik, sepse ju keni informacionin që neve kemi nga 84 punësuar faktisht që është dashme i marë, gjysmën e tyre kemi realizuar si të regut. Vazhdojnë konkursi ndë i për? Konkursi dhe të vazhdoj atëherë kër qeveria e redet dhe të kryohet, ashtu në ka thënë Ministria Finanse, të ndonë se kemi bërë neve disa kërkesa si nevoj e pashtyshme, si nevoj që dhele dhe nga konteksti i zgjedeve, pra është diçka që nuk lidhet direkt me zgjede, po ata kështu e interpretojnë, dhe që ka është më rëndësishmja, po funksionojmë me një administrat të huazuar nga segmentet tjera të administratës publike pra që kemi, dhe praktikisht dhe formalisht pra ne nuk kemi asit punësuar në administrat. Në që se nënshkrus i dokumenteve mund të merët edhe si ta qimë kështë dhe si administratorat, e li bje që unë jam i vetmi, me që faktisht kam drejt në shkrimi, dhe nuk kam asë njerin formalisht pra të punësuar në Universitetin Nën Tereza, të cilit mund të bëj procedurat dhe më thënë përputhje me normat, por kemi gjetë një form në bashkëpunim pra me disa instansa përgjese, një form të punës që mësë blokohet puna dhe edhe atë punë me 7-8 vetë sa i kemi në huazim, e kemi bërë plëtsisht dhe i tani, pra edhe rrogat e profesorëve janë marë, edhe administrimi i çështjeve edhe akademike, edhe administrative është realizuar, rregullorat janë pru, edhe shumë punë tjera të cilat i kemi nisë, po shpresojmë që, edhe mendojmë që ne kemi një, si të thua, dëshirë për një dinamik më të theksuar, edhe shpresojmë me rrumbullaksimin e kësaj faze të procedurës institucionale që i kemi, dhe me hapjen me qeverinë e re, besu që të hapet një mundësia e pritur, dhe ne edhe këta punë dhe t'i bëjmë përputhje me ligjin ashtu si duhet. Për të funksionuar një universitet në mënyrë pozitive, me mbarvajqe të mirë, duhen student. Sa student aktualisht keni? Ne, kure hapim konkursin, se si kur që dhjetë, ne kemi hapim bas, si të thuesh, fazës të tretë, ose konkursit tretë të regull të fundit që ishtë në institucionet në mëhën eksistuse, ne kemi prit, realisht, tjemi realist, pra, që të në paraqiten aqë student sa që të mund të legjitimojmë nga një fakultet. Pra, para parasysh sa programe studimore kështë një fakultet, së pak ti ka një të keshim. Të them drejten, ne në erdhen ma shumë se aqë. Ne kemi diku 230 e diçka student. I të kaluan pritjet tuje? U të kaluan pritjet tona dhe u aktivizuan nga 14 programet akredituara, 11 sosh, dhe tani ata vazhdojnë edhe semestrin e dytë njësoj kanë funksionuar, sepse kemi pas edhe një ardhje modeste në base, por edhe transishme për ne, për institucionet tjera që bënë transfer në kohën kur ishte edhe mundshme një gjithë tjilë pra gjatë afatit janarit, dhe kështu që funksionojmë në mënyrë normale, si institucionarësimit lartë, kemi bërë edhe zgjerimin e kapacitetëve dhe apsinore, përveç aty në mundësive që i kishim tani edhe aty ku jemi, kemi tre nivele, pra tek tre kate, dhe kemi organizu
domethënë edhe aty disa klasë dhe zyrat profesorëve dhe disa klasë shërbimeve studentore dhe të tjera. Dhe gjithsesi jemi në përgatitje e sipër të organizojmë edhe laboratoret. Tani fillojnë të punojnë edhe laboratoret pra në ndërtesën e shkollës Kongresi Manastirit, ku kishte hapësirë mjaftueshme që edhe aty të pozicionohemi me këtë pjesën teknike dhe sidomos atë që lidhet me laboratore, për një arsye të vetme që laboratoret, me që këta janë hapësira të përkohshme për shfrytëzim, nëse ne lëvizim laboratoret dhe s'mundi marrim me vete, se ato janë instalime, do të ngjelin nxënësve para. Kjo i ka qenë ideja që edhe atë ide në një mënyrë e konceptuam. Dhe besoj që me ato, bashkë me hapësirat edhe tjera që në ndërkohë besoj që jemi në kërkime sipër, funksionon edhe grupi pra ose studimet e shkencave sociale te Universiteti, pjesa e dispersuar e Universitetit Evropës Juglindore, edhe këtë semestr pra. Dhe mendojmë që me këto përgatitje dhe këtë konceptim që e kemi bërë, ne dhe t'ja dalim që me sukses t'i realizojmë mësimin e gjitha gjenerate derisa të kalojmë te objekti i ri i cili është domethënë i planifikuar dhe i konceptuar nga qeveria. Thuhet se brenda 3 viteve duhet të ndërtohet objekti i ri. A mund pritet që në shtator të fillojnë punimet? A krejt do të varet nga zhvillimi politik? Kur ka vullnet dhe mjete financiare, sigurisht që mundet. Nuk ka asnjë arsye të veçantë që kjo mos ndodh, ndonse stërzgjatja e proceseve tani na u bë si mod me i përmend gjithmonë fajtor janë ngjecjet në proceset politike, por gjithsesi kjo është fakt, nuk është punë që ne po themi diçka tepruar, por gjithsesi që edhe kjo do të haj hakun e vet ose do të marr hakun e vet në drejtim, por ajo nuk besoj të jetë me vite, të jetë çështje muajsh. Ideja ka qenë që këtë semestrin dimror, pra fillimin e semestrit ka shtatori, tetori të hudhen themelet, pra, me atë që për 3 vjet të kryhet. Shpresoj që kjo do të jetë një nga shtyllat edhe të programit qeveritar të ardhshëm, si kapital madhor, si mendoj investim kapital pra madhor, dhe që me një qasje serioze, normalisht me përcaktimin e mjeteve përkatëse për dinamikën e parapar, gjithsesi edhe që presim të realizohet. Ne, si universitet, kemi marrë pjesën e përpilimit të projektit, propozim projektit ideor, atë punë e kemi realizuar, e kemi dhënë dorëzim ministris, e cilë është përpunim teknik të çështjes për të dalë konkursi, që nuk duhet vënon. E tani, aty atë aspektet administrative a lidhen me edhe ato, me këtë blokadën institucionale dhe këtë vonesën, nuk jam djeni, por e di që edhe në qoftë ashtu, është edhe kjo proces është nga fundi, besoj që dhe të përshpejtohet edhe ato fazat administrative me qëllim që vjeshtat në gjej me fillimin e themelit. Përmendëm studentat, përmendëm hapsirat këta. Ngel një qështje mjaft me rëndësi, stafi akademik ju përmendat fillimisht, a kemi staf akademik këtu në Macedonia, po duhet të huazojmë prej diku tjetër? Ne që në përpilimin e ides, pra edhe konceptit për këtë universitet, gjithsesi kemi pas parasysh edhe parashikimet për nevojat tona, nevojat e tregut punës, nevojat që edhe studentës shqiptarë pra të kyqen me sukses në këtë treg pune që në një fa mënyre karakterizohet ma shumë me fushat teknike edhe që është ajo pjese e zhvillimit ekonomisë. Pra, kjo ka qenë lajtmotivi kryesor dhe si të thosh ideja udhëtëse e këtë konceptit. Dhe nga ana tjetër kemi pas parasysh edhe faktin që universiteti në një mënyrë ka ardhur koha që përveç universiteteve që i kemi, pse në shkup të funksionojë vetëm si pjesë e di shkafit, pjesë në një fakulteti, e pse jo edhe ne të jemi në shkup duke i shfrytëzuar përparësitë që i ofron një kryeqendër. Edhe për studentët, edhe për lehtësimin e procesit të mësimit, domethënë dhe studimeve. Normalisht që kemi pas parasysh pra edhe aspektet, domethënë ta qojmë kështu që e bëjnë këtë ide jo lehtë realizueshme. Ndër ato, ka qenë edhe stafi. Pra, ne kemi një situatë ku për shkak një shkputje më të gjatë me burimin tonë kryesor të resurseve që ka qenë Universiteti Prishtinës, dhe për shkak të mos kyqjes ose mos afirmimit të këtyre fushave teknike në ndërkohë, për dhe isa në fazën e, ta qymë kështu, e post e demokratizimit primar, pra fillestar, në kohën kër u hapë pluralizmi 10 vjetë të para, pra, dhe më ndërin fazën post-konfliktuale, si që ishte në basë mërveshtë të sohrit, në një famënyrë është pak e natyshme që njëzit ma shumë orientohen të fushat të cilat ma shumë
janë më afër asaj logjike shtetëformuese, politike, konjunkturale që i kërkon tregu, dhe sikur u teprua në drejtim pak, edhe universitetet tona si duket ishin më të prira për këto fusha dhe mbase kishin edhe kuadër aty këtu pak më qëndrueshëm në këta fusha, dhe inercioni i shtyr mande që në drejtim kryesisht edhe e zhvillon vërmëtarinë e vet. Për shembull, është prit mbase më shumë për universitetet e Evropës Jugëlindore, që kapet disa profile që mbase edhe me një huazim dhe një mbështetje të huaj në këtë drejtim më shumë zhvillohet, por gjithsesi që nuk ka qenë lehtë edhe për ato. Mi po tani ishte koha që të bëjmë një hap edhe në këtë drejtim, sepse ky hap, mendoj unë, garanton edhe vend krijon parakushtet e një barazie ekonomike. Dhe në qëse barazit politike, që janë si rezultat i akteve juridike dhe, si të thuash, realizimit simbolik tyre në përmjet asaj qka duket, në përmjet asaj qka flitet, në përmjet asaj qka përjetohet, kemi një dimension tjetër që ne akoma, në base se kemi përjetu mirë po përna bje në shpinë, çdo ditë, është pabarazia ekonomike. Dhe kjo ka të bëj, ka herë edhe me atës se qka bënd ti për të tekalu ata. Pra, a kryon parakushte që atë pabarazia ekonomike që ka herë është për arsio historike, si që tash kuadrës kemi pas, kapitali ka qenë, shqiptarët në atë kon ka qenë diskriminuar dhe kapitali kryesisht ka qenë edhe në tetov, ka qenë me drejtora, me inxhiniera kryesisht të komunitetit Macedon, dhe shumë pak ka pas komunitetit shqiptarë, dhe atërë kërë ata duhet të ndërtohen, ndërpre ajo që i furnizon tërë pasi shtamë Prishtina, dhe në mbetër një situatë të këtilë. Pra, me qëllim të kontribuojmë, të përgatisim edhe kuadra që edhe në aspektin ekonomik, ne të qasemi seriosisht dhe në vendet e punës ku duhet inxhiner, ku duhet teknolog, ku duhet menaxher proceseve produse, ku duhet edhe sperat tjera të landëve bazike, pra, ne në mungojshin. Dhe pra, qëllim faktisht, ne duhet disi ata pranën faktin që ne s'kemi, që të mos kemi kur, apo ta nisim me këta që kemi dhe kada kada t'i kryojnë. Ne zëllëm këtë rrugë, ne kemi munges, për fat kemi mbështetje nga disa kuadra që punojnë në Prishtinë dhe kanë shtetësit Maqedonisë dhe ato i kemi angazhuar plotësisht, ka pas edhe këtu një kontingent të respektueshëm të cilin e kemi angazhuar dhe kemi një pjesë të cilat janë të komunitetit Maqedon, të cilat vinë dhe janë bë pjesë e stafit të tonë dhe që bashkë me pjesën e komunitetit shqiptarë për të shqiptarëve që janë mrenda, ne arrim që të garantojmë për ata student që kemi marë mbajtjen e mësimit të profilet që kemi definuar dhe kjo na jep shpresë që e ardhmja vjetit edhe ma e mirë, sepse kemi disa informacione, se disa të ri janë jo para doktoraturës, jo janë magistraturës sipër, fundi fundet ardhmënia është të ta. Edhe besoj që ka me gjithë një kontingent dhe neve ajo që ka të duhet bëjmë, do të rëgëm seriositet dhe respekt dhe këtyre vlerave, sepse dhe i tashë kanë kalu rrugën këtë vetë, janë munduar shumë, janë shkolluar, edhe janë në forma dhe vende që letë kanë mund të apërbalojnë, dhe unë i mirë presë dhe ata në basi edhe mund të nëndë dëgjojnë, po besoj që dhe tjenë dëshmitarë të asaj që i kam thënë, kuadha si ju nuk ka nevoj të vini edhe në lutni anameni, veç të regoni ku janë, unë dhe të vidit të lusë, sepse ne jemi situatë që ne shumë në duen ato kuadra. Edhe besoj dhe me studentet ka një mirë kuptim që ata e ndjenë nevojen që për me qenë nesër, si thuesh, efikas edhe në tregun e punës, edhe për mos më kufizu spektri i ofertës të tregut me gjuhën që ata e din apo se din, ata me gjithë atë duhet din edhe gjuhën Shqipe, por ama duhet din edhe diçka nga gjuhën Maqedone, sepse kjo është i realitet në tregun e punës që atë neve nuk kemi mundësi që të ndrojmë, edhe nuk kemi mundësi të edhe atje të shtrojmë kërkesa plëcuse, për shumë. Pra, rruga është duke punu, duke undërtu dhe duke shfrytzu atë që kemi dhe atë që ka na vjen, ne dhe dalim në kryje me sukses. Edhe kësaj sfide që nuk është e letë. Pa, qëtër. Ashtë edhe, ka patë marveshje institucionale të thëmë me Ministrinë e Arsimit Kosovës, pikrisht me Ministrinë e Arsimit Arsim Bajrami, pikrisht për këta, lidur me gjithin e kua? Po, sigurisht, bashkëpunimin ndër universitarë është kategori universale, është aktivitet i njohurin gjithë universitetet, dhe ne gjithësësi, edhe duke pas parasysh edhe nevojat tona, por edhe frymën e vetë, si të thuesh, e komunikimit akademik, ne kemi, si të thuesh, kemi mirë pritur edhe deklaratat, por edhe hapat pozitiv në këtë drejtim, që janë bërë edhe nga autoritete akademike dhe politike të Kosovës,
edhe ato të Shqipërisë, po edhe ato të Maqedonisë, ne kemi një marrëveshje shumë korrekte me Universitetin e Shtipit në drejtimin e përmbushjes të disa nevojave. Dhe veç kemi një stadium me konkretizime marrëveshjeve, ne kemi marrëveshje mendoj shumë intensive me Universitetin e Mitrovicës, sepse jemi shumë afër me fushat, edhe me universitete private, që janë më afër me fushat tona. Kemi po ashtu me 2-3 universitete edhe në Shqipëri. Këtu në Maqedoni, gati me të gjitha jemi të hapur, bare jemi të hapur edhe të gatshëm, normalisht marrëveshjet janë edhe pjesë e vullnetit dypalsh. Por, ja unë e shfrytëzoj që ne jemi të hapur dhe bile e vlerësojmë një vlerë të pa kompenzueshme shtesë, bashkëpunimin dhe nevojën për bashkëpunim mes universitetet shqiptare këtu të Maqedonisë, sepse ne, thash, duhet të jemi të vetëdijshëm edhe për mangësitë tona që i kemi, edhe për nevojën për koordinim mes vedi për plotësimin e këtyre mangësive eventuale. Zotë rektor, asnjëherë nuk jeni pronësuar, të paktën nuk jemi dëgjuar publikisht, lidhur me informacionet se kinse Universiteti Evropës Jug-Lindore dhe Universiteti Nën Tereze do të bëhen bashkë. Është hera e parë, lirisht, a ka diçka të tillë prej, pati edhe peticione prej studentëve, ndodhë diçka të tillë. Çka në fakt është ndodhë? Në fakt, mund kanë pyrë gazetarët për këta dhe jo, dhe të përgjim ashtu si që janë përgjim dhe atyne. Po kjo është rasti parë në base një studion në Tetovë. E, ashtu, po. Ta pronësit. Pra, ajo që bare në media që u prezentu, nuk përkon me realitetin e relacionet tona me Universitetin Evropës Jug-Lindore. Gjithësësi që çdo lëvizje e shpejt dhe, si të thuash kështu, me paragjykime drejt një procesi, krijon edhe emocione, krijon, cenon edhe segmentet saktuara, o të intereseve, o të ndjenjave, o të diçkafit tjetër. Dhe gjithësësi që nuk është e udhës që edhe të hyet një procesi kur dhjetë që i ka këta komplikime edhe në atë formë që shumë të qimë kështu me pompë, bërë me pompë publike. Ajo që ka unë mund themë është kjo që nevoja për bashkëpunim mes jo vetëm Universitetin e Evropës Jug-Lindore, po me gjithë universitetet, po në veçanti universitetet që mbajnë në gjuhën Shqipe, është imanente. Dhe pse edhe ne jemi të hapur për çdo formë bashkëpunimit dhe të koordinimit në funksion të cilësisë, në funksion të atë që e thash më para të mbushjes edhe një mangësie që kemi për arsye edhe objektive, por pse jo edhe subjektive ka herë, dhe që të fuqizojmë pra arsimin Shqip në drejtimin e duhur. Si cilësoni këtë bashkëpunimi? Por, ajo që ka u, si thuesh, u bë pjesë e medjave ma shumë, ishte çështje që më duket që u konsumuar ma shumë nga instansat të taqim për shumë të Universitetit Evropës Jug-Lindore, nuk e di edhe në base nuk mu duken aqë ma linje sa që u interpretur më ndej, por gjithësësi një si të thuesh, një drejtimi t'il i raporte, një harmonizim ose një bashkëpunimi t'il, duhet t'jetë më transparent, duhet krijuar në bisqarimin e faktorëve, jo vetëm thashtë mes dy universitete, po edhe universitete të tohës edhe tjerve, me qëllim që ta rrjet dhe forme bashkëpunimit që më të vërte avanson arsimin Shqipë. Pranda i them që nuk ka të bëj asgjë me atë shkrirje, apo ngrirje, apo bashkim, apo tjerë, thjesht ka të bëj me një ide për bashkëpunim në funksion të atyre qëllimeve që i thash, dhe se çdo shqetësim i cili ngrihet jashtë kësaj konture të qëmë kështë mendimit, mendoj që është ose nga mos informimi, ose nga friga e tepruar, nga herë mund të ketë ende një qëllim tjetër, po unë nuk e shoh të arsyeshme që të ndalem në atë punë, sepse thjesht nuk ka qenë as pjesë e asaj që unë në informimin e kam insistu, por besoj që me kohë unë u të kalun edhe që se ka pasë edhe një keqë kuptim, u të kalun dhe tash raportet me Universitetin Evropës Jug-Lindore kemi shumë mira, edhe me menaxhimin e tyre, kemi ofertë tonën për bashkëpunim edhe me Universitetin e Tetovës, si që kemi edhe me gjithë tjerat, ka avansu bashkëpunimi me Universitetin e Shtipit, në marisht, me ndër një universitet privat konsoliduar, kemi relacionet caktuar atë azan përshome, të cilët jënë në interes të ndrimit, sidomos të kuadrit të administratës, të përvojave administrative e tjera, tjera. Dhe me që jemi në fillim, normalisht ne presim që kjo ofertë dhe kjo bashkëpunim të fuqizohet. Nuk koha është për para nesh dhe ka koha për çdo gjë. Profesor, sa ndanë qeveria buxhetin për Universitetin Nën Tereze? Paj, si vjetë duke marë, ata kanë kalkuluar harxhimet bazike që i duan
për një vit pa argjime kapitale, që përveç disave që janë i përdojmë ne për këta laboratorat që thamë e përda investime tjera të vogle. Pra, investimet janë rogat e para para për puthje me vendimin e qeveris për 84 roga. Nuk e dje i kam bëhe sa pa ty edhe administratën, me sa duke djo, basi edhe nuk arritën. Ato pare faktisht ne me që s'mund të realizojmë gjysmën po shkojnë të paharxhume dhe nuk në dhanë të drejt për të marrë bërë administratorë ato, për shkak të procedurave që që përmenda me institucionet. Dhe pjesa tjetër, dhe më thonë, për të kësaj një 30%, dhe më thonë, është edhe pjesa që në jepet për mbarvajtje, për mbarvajtje, dhe që tanim duket, dhe më thonë, diku ke afer 3 milion euro, diku prafërsisht, është suma e cila është dedikuar për Universitetin Nën Tereza, që ta marrësh presenet elementare për këtë vit, nuk është që janë pak, me kush që ato të mos shkurtohen, sepse nuk ka herkare balanse dhe gjithmon ato i shkurtohen, dhe e dyta, që qeveria të marrë për sipër investimet kapitale, jo dhe në të objekti i rriqë dhe ndërtojë dhe që është pjesë e qeveris, por edhe për investimet kapitale për shumë një projekt për laboratorët, sepse në ndonë se apsirat dhe t'i bëjmë, por kur dhjet që ne kemi fakultet teknik, teknologjik, teknologjin ushqimore, teknologjin e materialeve, kemi informatike e tjera, pra është një teknologjia avancuar, aparatet ose instrumentet e cilave kushtojnë pare. Dhe në këtë budget nuk ka mjete adekuate për ato. Ne kemi siguruar mjete për kimi, fizik, organike, inorganike, këta pjeset bazike. Për viti i dytë dhe të imponon nevojen edhe për aparatur ma sofistikuar, e cila lidhet mandej në atë, si të thuesh, me silabuset për katse, në vitet për katse, dhe aty dhe duhet investim plëtsus dhe presim që atë o të shtoj mjetet, o të amare përgjësin vesh qeveria, si që ka qërë ma para me paketat ndryshme për financim të disë laboratorëve, që pat një cikre para disa vjetëve, po sa jemi informuar edhe atërë së universitetet e shqiptare kanë marë shumë pak, edhe nga jo, se dhe mësë universitetit e tovës ka shurizur një sasi të vogër mjetët në krasi me proporcionin që mund të kishte. Një pyetje që shtrohet në qarqet të ndryshme, për mëse shumë të ishpret edhe nga partijit të ndryshme, është, a kishte nevoj edhe për një universitet në gjuhën Shqipe në Macedoni? Sigurisht. Sigurisht që është pyetje legjitime, sepse që thash njerëzit më kanë një përvoj me dy universitete ekzistuese, me atë të Tetovës edhe me Evropës Juglindore. Ajo përvoj në një farë mënyre edhe përjetohet në mënyrat ndryshme, nga segmentet ndryshme, dikush e qënë si shumë sukses, me dikush e qënë si me defekte, dikush e qënë si t'il, dikush e atil, dhe që ishte koha për të pasë ku jemi. Edhe njëherë duhet të thënë që arritja që u bëmë me Universitetin e Tetovës, pra edhe fillimi i saj, por si do mësë legalizimi i saj, është një arritje e madhe për shqiptarët maqedonisë që kryon një bazë solide për zhvillim edhe vetanak gjithë mbashëm edhe për të kontribu shoshni. Pse jo e Universiteti i Evropës Juglindore e dhatë njëtin efekt dhe është për respekt gjithashtu. Edhe universitetet në gjurë Macedonë e bile që kanë studentë shqiptarë që kanë marë, edhe dhe kanë kontributin e vetë. Por në base ishte koha për të pase qka u më mirë, qka mund të bëhet më mirë, ose qka duhet, diçka që mungon. Ajo që mungon të ishte ajo që u thash unë. Pra ishte, si të thuesh, komponenta që jepte kontributin në sferën ekonomike edhe në zhvillimin industrial në përgjithësi, nësjet për kacin nuk arriti të zhvillohet. Në base e për arsye objektive, në base e për arsye edhe tjera që i përmenta pak në para, por që thështë ishte zgjidhja a me lënë këtë situatë kështu, apo me shfrytëzu mundësi tjera të reja dhe ma efikase për me zhvillu edhe me kompenzu hupjet që kemi pas pak më mirë në këtë drejtim. Dominoj mendimi se zhvillimi i këtyne fushave teknike, kryesi që kemi, pse jo e disa sociale që nuk arritën të të zhvillohen, ndoshtë edhe kanë mujtë pse jo, por për arsye njësë, dy arsye nuk arritën, por flasë për pjesën teknike, pra nuk arritë zhvillohet si duat, atëre cilët e tishin mundësit ma racionale, pra me rrugë ma qëkurtë që të arritët kënë qëllim ma i mirë. U mendu që me që në shkup vetëm ishte dhenë hapsira e dedikuar për arsim, ishin dhënë edhe mjetë e bile ishin premtuar, mjetë e në bugjet, atje më ka një qeveria vendosi të mbyllë dispersionet, si një hap të pamenduar mirë që qojnë në degradimin, base
të shumë elemente në arsim dhe ulje cilësisë në përgjithësi. I vetmi dispersioni i suksesshëm ishte Shkupi. Ishte dispersioni edhe i Universitetit Evropës Lindore, edhe i tetorit në Shkup. Pra atje, pra fakti që atje ishte i suksesshëm, kishte një masë madhe të studentëve. Pra ajo flitte vetë që ka një mungesë atje, ka një shprastir, e cila nuk është mbush në mënyrë adekuate. Dhe bashkë me nevojën për këta profile, atë ne u mendua, pra, jo nga unë, pra, nga instancat e caktuar me cilin u bisedu kjo punë, që është koha tani më që këtë mungesë të këtyre fushave, ndoshta më shpejt dhe më mirë mund ta bëm duke qenë Shkup, sepse Shkupi ofron mundësi të tjera, kupton? Dhe koordinim dhe bashkëpunim edhe me institucionet përkase që janë aty, dhe si qendër e tillë, pse jo, edhe e ka kohën të ketë një institucion në gjuhën shqipe, në kryeqytetin e Maqedonisë, që t'i jepte edhe një dimension kështu sociale edhe kulturologjike edhe politik të rrjedhave përgjithshme shqiptarëve, dhe mbi atë princip pra u bë që të zhvillohej pra kryesisht këta fusha dhe diçka që mund të paraqitet si nevojë edhe vetë komunitetit, sepse Shkupi ka një komunitet shumë të madh, aty graviton kryesisht Kumanova që besa nuk është hiç më pak se Shkupi, edhe me popullat edhe me dëshirë për arsim, dhe që natyrshëm do të gravitojnë, natyrshëm kishin gravituar më shumë në këtë pjesë. Pse jo, ne gjithsesi që jemi është e hapur universiteti për gjithë tjerët, atëherë u mendoj që themelimi i universitetit të ri, kryesisht me fushat teknike në Shkup, nga gjitha aspektet është i mirëseardhur dhe është i dobishëm. Ky tani a ka mangësi? Po, ka mangësi për cilat faktisht ne ishim të vetëdijshëm dhe duhet të jemi vetëdijshëm dhe për tekalimin e këtyre mangësive duhet, si thuash, të intensifikohet bashkëpunimi ndër universitar në frymën që të kuptojmë që ne nuk jemi kundërshtar të njëri tjetrit, ne jemi në një farë mënyrë pjesë e ndame e një tansie kulturore e hallëgjish që kemi pas në arsim, dhe tash nuk ka asnjë arsye që ne mos gjejmë formën më adekuate për bashkëpunim me qëllim fuqizimit të secilit, domethënë në fushat që mendoj ai ka në vizionin e vetëzhvillimit. Për këtë qëllim, nëse më lejon, ndoshta edhe keni pyetje, këtu duhet një politik pak më e qartë e qeverisë, sepse ne i universitetet shtetënore kryesisht, edhe universiteti Shturit bile me mjete shtetënore, pra, dhe por jo vetëm universitetet shqiptare, sepse kemi një kontingjent shumë të madh të universitetit maqedone, të cilët u mungon profilizimi. Pra faktikisht ne kemi tash 6 universitete, 7 e kanë rrugë, shohim si do të jetë rreth asaj, dhe në një tansi prej afër 1 milion e kusur banorësh, se aq kemi brenda në Maqedoni, është e pamundur që të gjithë universitetet të zhvillojnë gjitha profilet në gjitha drejtimet. Pra qeveria ka drejtë që të përcakton orientimet strategjike të secilit universitetin përputhje me fuqin që e ka, me vizionin që do të zhvillohet, atë që se ka zhvillu me qeveria duhet të pagohet për diçka që nuk e ka, me qëllim që të koncentrohemi në fusha ku secili ndjehet më i sigurt, më i mirë dhe është përputhje me zhvillimin edhe rajonal qëndrueshëm, me qëllim që të japim edhe sukses më të lartë. Pra, mendoj që koha për të qasë në këtë mënyrë, mendoj universitetet, pra, është para nesh, dhe mendoj që qeveria e re duhet të di edhe duhet të hapë këtë proces. Pra, ato do të po thjesht, ju e shpjeguat arsyen pse duhet të jetë universiteti Nën Tereza, por ekzistojnë në zëra që vinë kryesisht nga parti opozitare, të cilët thonë se universiteti Nën Tereza, po edhe ai Damian Gruev, thjesht janë bërë për qëllime politike. A qëndron kjo? Dëgjoni, qëllim politik, për shkak të çdo projekt që shkon në parlament, nuk është lehtë me ja zhvat ose me shplu kret ka qëllim. Por ama këtu ka një qëllim politik fisnik. Në që se vesh ka qëllim politik, për ne, qëllimi politik këtu është për me pas një universitet në Shkup, në kryeqendrën e Maqedonisë, ku kemi pas dëshirë dhe shumë më parë, po s'kemi mujtë me bëmë, dhe që mundëson shkollimin e kuadra për cilët ekonomia ka nevoj dhe me qka neve si staf akademik e bëjmë punën tonë që të parashikojmë një situatë të caktuar, të një pabarazie ekonomike të mundshme në disfavor shqiptarëve, që atë plak të shërojmë, ose të jam një kontribut për shërim. Pra kjo është e dimensioni politikë, kurse dhe të ishte naive, dhe të ishte papranushme, që kjo më të vërtetë mandi të politizohet mrenda. Këtën që ajo të luaj rolin e dhe një subjekti politikë, që ajo të jenë funksion të kuadrave të një subjekti politikë, dhe ajo faktisht mos ngrijet në nivelin e nevojave që unë përflasë, po të bëhet prej
nevojave të ngushta, klanore, partijake apo individuale të njerëzve të caktuar të kujtdo qoftë partia qofshin. Pra, dhe nevoja për pas syrin, si thuash, xham, ta qëmë kështu, qerun, për, si thuash, për evitimin e politizimit të institucionit, këtëm po, është gjithmonë imanente. Dhe shqecimet e tila, besoni unë edhe tashpoj përsëris, nuk janë as pa vend, as nuk janë që të thomi që, ajde, fleni rahat se kjo punë bë. Pra, presionet, dëshirat, qasjet, tradita, atë qka përshofim edhe qka kemi pa, nuk ka të bëj kjo vetëm me universitetet se qka pëndohet me universitetet e tos, apo me Evropës i Lindore, apo me katedrën e gjuhës Shqipe, apo me... Pra, nuk duhet disa fenomene të kohës dhe deformitetet që kjo demokracia në zhvillim për jep, ti marim në kretë për vete. Kjo është politizimi institucionet arsimore, o që smundje, mos temi rajonale, për përte rajonale, për të në shqiptarët si duket për asyjet e një tranzicionit të mbrapsh, ta qëmë kështu, ku shqiptarët nuk mundet të marin as pjesën e vetë, as nuk ishin i sedar ke pjesën kapitalit qëtetnor, dhe mbetën ma fukaraja, dhe zani neve dështë të shkollohemi edhe si kategori e barazis etnike, politike, por edhe si nevoj për një të mirë për me jetu malet pak, se njëri u shkollu me jetur malet. Ti gjithitë në thoi që unë dhe jetu malet, për që se nuk shkollohesh, prapje shërbetori ati që është me shkollë, në një farë mënyre. Pra neve këta qështje i hapëm, dhe prandaj mendoj që nevoja për kujdes, për depolitizim dhe për mbikëqyrje të institucioneve, gjithmonë është imanente, dhe ajo duhet të ekziston. Por unë tani, për universitetin... Unë i kam kolekta atje që janë 21-22 tani që tjetë pranuar, ato kanë të drejten edhe gjithë tjerët flasin, se se mbiq principi janë bëz gjedhjet, pra që sa kemi pas në, se gjysë ma gjithë dini, u bënë në nivel me komisioni AM, pjesë e tjetër u bënë me ne, kërë kryu në organet e përkoshme, dhe ata mund të flasin vetë, se dhe të ishte edhe jo kredibilit e që unë them se jemi kështu, se jemi ashtu, por ajo që ka mund them unë, për pjekjet tona maksimale janë, që të përzgjedhim ato që të pranohen, njërë të plosin kushtet ligjore. Nërë kushtet ligjore, ndonë se janë për disa fusha shumë të randa, edhe nuk janë kohë me ta qymë përshonë me ato që edhe janë nevojat tona, si të mos në thë mesatare të tëtë në fusha teknike, në s'kemi asë një nga ti, nuk ka konkuru dhe i tani, ose TOEFL kaq ose aq, edhe në fusha teknike, kur ajo student masë që pranohet dhe edhe aty mëson, këpëtën? Ne du të kemi një kuptim edhe për këtë segment pra të kriterëve, se jenë vë kriterë shumë nartë, dhe vedishëm që ato janë shumë nartë mbi ne, edhe duke mos pas parasysh faktisht realitetin shëshnor të të ne. Pra jam mundu që të marim ato që është me ligjë, edhe pse ligjë është të jeti rrept, dhe nga ata që janë ma shumë që i plësën kushtet, të marim ata që janë ma të mirë. Sëpse ka dhe kriterë plësuse, ka kriterë akademike, se ju dini, recenzioni nuk është shpalim vetëm i aspekteve normative, juridike të arritjeve të një individi, po është edhe një vlerësim bi arritjet e tjera, edhe kredibiliteti akademik që kryohet ose në përgjithësit, është një këndvërshim pak ma kompleks sësa që prodhon dokumenti ose procedurat juridike që i kemi, dhe dhe i tani, pra, kemi imi kujdes që të jemi në këta korniza, besoj që ja kemi dalë, nuk mund thëmë që s'ka leshime ose s'ka edhe mangësi, ka, për dhe jemi edhe këtu edhe për ditë të kaluar, por besoj që kryesisht ja kemi dalë, dhe ajo që ka dhëtishim në nivele matë nartë, dhëtishim si kur të keshim edhe oferta, shumë bindës edhe në numër matë madhë. Atë e dhëtishim të zgjede edhe ma e mirë. Ne marim dhëshim matë mirën për asaj që është oferta. Të këthejmë një teme qeter, të shfrytëzojmë prezencën tuaj, këni qene dhe ishë Ministrë i Arsimit, ka patur në vazhdimësi paknatësi në performansën e sistemit arsimor në Maqedoni, në veçanti ata në gjuhën Shqipe. Si i komentoni, doktor, qka duhet bërë në këta drejtim? Po, në fakt, ata, me që shdo performansë, ta që më kështu, ose shdo cilësi që ose tentim për të madhë një shka, ta një mbë ka instrumente madhëse dhe instrumentet janë fakti që të regojnë këtë që ju e thoni. Por gjithësësi që ajo duhet të ketë një spjegim dhe ka një spjegim. Ka munguar strategjia? Mendoj që arsimin Maqedonin për gjithësi, pëse jo e në rajon, tash për flasim për Maqedonin, nuk është në nivelin e kantëshëm. Nuk është nivelin e kantëshëm. Qoftë e Maqedon, në gjurë Maqedonit, qoftë në gjurë Shqiptare. Gjithësësi që
Ky në gjuhën shqipe është pak më i dobët se ai që është maqedon. Arsyet janë objektive, pra, në mas të madhe, duke i plotësuar ata subjektivet që lidhen me përzgjedhjen e kuadrit, politizimin etj. Etj. Nga ato objektive, unë i veçoj dy si të vërtetuara që ndikojnë në cilësinë në mënyrë direkte. Njëra është niveli i mësimit parashkollor. Pra, Maqedonia ka disa vjet që ka nisë me fuqizum mësimin parashkollor, dhe qëditërisht për e mban, si të thuesh, kriter të financimit të rasimit parashkollor, e mban argjimet historike. Pra, ku ka qerë dhe ne japim pare, ku s'ka rini qështu. Dhe më thënë që thjesht diskriminimi vazhdon i bje e punë. Ata qerë dhe u kryun dikur në ato lagje dhe në ato vende, ku dikush parashifte që atë janë prioritet. Të pjesa shqiptare, edhe për arsye tradicionale, nuk ka pas ndoshta në fillim shumë kërkesa, po tani më është nevojë imanente. Për arsimin parashkollor, fëmijët që shkojnë në mësim parashkollor, kanë performancë më të mirë në mësimin fillor. Dhe nga 34.5% që janë kyç tani në mësimin parashkollor, dhe nëse marrim këtë si indeks, pra, nëse marrim si 100%, vetë 7-8% janë shqiptarë. Vitin e fundit janë bërë disa përpjekje edhe këtu në tentov që ky numër të shtohen, por shumë larg asaj për të kyç gjithë fëmijët dhe që gjithë fëmijët të në një mënyrë të kenë të drejtën e shkollimit si drejtë e fëmijëve. Sepse do të fëmijë kur i jep një të drejtë dhe tjerëve nuk i jep, ti bën diskriminim. Ka një dokument të UNICEF-it, e cila e ngarkon Maqedoninë që deri në 2020-ën gjithë fëmijët të kyçen në mësim parashkollor, edhe si element politik, pra, për me u siguru gjithë fëmijëve drejtat barabarta në këtë fazë të shkollimit, por edhe si element që ndikon në cilësi direkte. Pra, kjo do të ishte një kontribut që ta përmirësonte dukshëm edhe cilësinë, pra, që sa ndikohet për kësaj. E dyta është se ne patëm një hov dhe një zhvillim të vrullshëm të arsimit mesëm. Dhe kjo arsimit mesëm, normalisht, unë kam qenë ministri, sikurse përmendët edhe juve, dhe në atë kohë ishte koha kur ne faktikisht mbi bazën kushtetuese për të drejtë barabartë të zonë për shkakun në shkollimin e mesëm, edhe shkollimin fillor gjithsesi dhe edhe universitetin që realizuam atë si legalizim. Pra, gjithsesi që neve edhe e shfrytëzuam atë situatre dhe hapëm shkolla. Mi për kur hapë shkolla, ti së nëbën edhe profesor me njëherë, edhe me 50 në shkrimi me në bë, pra duhet kohë, duhet pikuri. Kjo ishte faza e parë, pra ne e masovizum arsimin, pa pregatitje adekuate, për shkaqe historike, me kuadra që dhe të kishin mujt me qenë më cilësor. Dhe e dyta, goditje e dytë pozitive ta që më kështu, se e nuk është goditje që është për të keqë, po është me njërë mësimi mesëm u bo i obligushëm. Dhe ajo automatikisht edhe njërë e shtoj vëllimin edhe në shkollë mesme, pra vis-a-vis asaj që ishte më parëve që kishte nisë të zhvillohet arsimi, sidomos në Shkup, në Kumanov, në njësa vende që ka pas edhe presione më para. Pse jo, mos i përmend gjithë vendet, pra. Dhe ky fakt që e bëni të obligushëm, krijoi hapi mundësi edhe nevoja të reja për kuadra. Dhe ne, përshka që edhe të politizimit sistemeve, përshka që edhe të mungesës kuadrave, për shumë që ka, si thashtë, edhe objektive dhe subjektive, ne nuk arritëm që të bëjmë matë mirën në atë kontekst. Dhe ajo, normalisht, kërë ke kuadrat edhe në atë mënyrë zhvillohet arsimi, i cili preferon një përshkallëzim, një hapasap i zhvillimi, normalisht që dhe ta meshin hakun e vetë. Dhe ne, për këta dyel, plus mandej infrastruktura, e cile e kemi, akoma kemi, nuk di ma e egziston të rendrime, po dhe i vonë ka pas të rendrime, po, më së thomë për dëndrime, për dhe i sa në shumë shkolla në Shkup për shumë ka mësim gjithditor. Dhe të shathonë këtu ka mësim, ka apsir për mësim gjithditore në shumë shkolla Shqipe. Sepse ne faktisht në e më paksu në zansit, përshka që dijen, rrjedhjes, migrimeve, globalizimit. Zotë rektor, përshka këtë kohë, cilat të qenë sfidat e qeverisë së re në këtë drejtim? A ka dhënë sinjale kjo qeveria e re se do të miret pikërisht? A keni ju përshemë ndonjë sinjal se pikërisht të këto probleme do të zgjidhen nga zgjedhja e qeverisë së re? Krijohet përshtypja që në përshka të intensitetit të jetës politike me problemet që po i shofim, që eskaluan dhe i me 27 prilë, pra, faktisht pak kush më qanë kokën për ta sferat që janë shumë të rëndësishme për ardhëmëni. Nuk ka ardhëmëni për arsim, pra, dhe kryohet përshtypja që jo mjaftushëm kjo punë diskutohet, po unë u falenderoj, pra, për këtë emision që jep një rasë edhe këtë kontekst të ndëgjohet një zë, uroj që ta shëtutje sa më shumë njës edhe elementet të shëshni civile, e cila po ashtu gjatë ko ka qënë e heshtur, që dalin me ide se ka ide të shkërqyshme për këtë punë, dhe qeveria të re të ndëgjoj pak
kret participientët, kret ata që marrin pjesë dhe të bëjë programin në përputhje me vizionin e përbashkët që këta institucione e kanë. Unë gjithsesi, duke marrë pjesë në disa projekte që kanë kas të bëjë me strategjinë, me mangësinë dhe me atë se çka i duhet maqinerisë, jam i gatshëm ta hap kontributin tim. Por nuk jam as i vetëm, nuk jam vetëm as unë që atë punë di ta bëj dhe mund ta bëj, ka edhe shumë kolegë mi të tjerë, por që duhet të krijohet hapësira dhe besoj çfarëdo qeveria që krijohet, kushdo që është ministër, duhet të ulet dhe të ndëgjoj faktorët që ndikojnë këtu. Se ne kemi arsimin e lartë, shumë sfida, kemi në arsimin që thash parashkollor dhe në shkollimin e mesëm posaçërisht. Kemi inflacion diplomash. Po flitet për inflacion diplomash, po flitet për sende të të mërshme ka herë në arsim. Dhe këtu nuk ka zë. Nuk ka zë që i ngren këta çështje dhe kur s'ka zë, atë do kërkojë nga qeveria. Pra zëri duhet të krijojë instrumentet ku promovohet zëri dhe mendimi se si duhet bëhet. Nëse në qeverit nuk ndëgjojnë prap, nuk kanë vesh për partnerët e tyre që janë pjesë, domethënë e këtij rrugtimi që prej ka këshilli i prindëve të kisha thënë drejt te rektorët edhe anëtarë tjerë të sferës akademike, pra ajo do ta psojë të njëjtën tjetër fiasko, siç po e psojmë tani neve me atë që në arsim nuk dihet çka ndodh. E kemi këta 2-3 vjet, në arsim thjesht nuk dihet çka ndodh, që është për të ardhur keq, sepse ajo nuk e kompleton fotografinë e keqe të rrjedhave politike dhe sociale në Maqedoni tash. Po ajo flet për një Maqedoni të keqe nesër që do të jetë. Pra është si thua, është indikator dhe më i rrezikshëm se nuk po thotë që keq janë gjithmonë, por edhe kjo keq, jo. Kur flasim që arsimi nuk është mirë, ne flasim që Maqedonia, shqiptarët Maqedoni dhe të tjerët, pra që shpresojnë edhe normalisht të jetojmë këtu, ne faktisht të nesërmen nuk e kemi të mirë. Dhe kjo është me siguri brengose. Mos flasim për shkencën e cila është harruar ta qëmë si entitet. A pritni personalisht ndryshime me ndërimin e pushtetit? Ndryshimet janë domosdoshme, po uroj që ato të jenë bashkëveprim dhe bashkëpunim me faktorët përkatës, a kurse çdo faktor të jetë i vetëdijshëm se ç'është ajo që edhe ai kontribon për të mirë, edhe ç'është ajo që edhe ai faktikisht ka herë kontribon edhe jo për të mirë, sepse ne kemi në arsim dash edhe komponent edhe biznesi, kupton, të sfera biznesore, të cilët jo gjithmonë janë të vetëdijshëm që duke me, se kur thotë e bëjë arsim, shkollojnë njës, edhe ma nuk është më rëndësi shkollimi. Problemi është si është e shkollim, dhe a shkollim ma është i matëshëm me efektin e ati shkollimin në shoqëni. Pra shkollimi duhet të krijohet, dhe më thonë, të jeti matëshëm në përmjet efektit ti në shoqëri, në ekonomi, në mirëqenje, në zhvillimin e demokracisë, në zhvillimin e raporteve institucionale, në zhvillimin e gjyqësisë. Pra ne kemi gjyqësi të keqe se kemi bë disa fakultete drejtësie faktikisht edhe pra probleme me rekrutime me tjera. Pra që kemi mos thomë sfera ta që më shon këta profesione rregullatore që i quajmë ne rregulluara, të cilët duhet përveç plotësimit të kushteve të ligjeve bazë arsimore, duhet edhe plotësimit të kushteve nga ana profesionale, pra ata quhen rregullatore, pra kemi shumë çka për të punuar. Por unë uroj që në kontekstin e zhvillimit të arsimit maqedonisë edhe shqiptarët kanë tre universitete, kanë edhe private do tjera cilët, po ashtu janë ka segmentet aty në edhe për respekt, nuk janë gjithë, edhe çdo gjë për të jetë, pra, kanë kapacitet që seriozisht dhe në mënyrë cilësore të kontribuojnë në mbarvajtjen e arsimit maqedoni, jo vetëm arsimit vet, por edhe arsimit përgjithësi, domethënë si një sferë me interes posaçëm publik dhe për dhënë kontributin e vet për ta parë më mirë që gjithë neve nesër ndihemi më mirë. Dhe kret në fund zoti Pollozhani, keni qenë, thash, ish deputet, ish politikan, ish minister, ish diplomat. Maqedonia pas 27 prillit ka një realitet tjetër. Ndryshe perceptohet nga ndërkombëtarët, ndryshe si një politikan. Si shikni këto zhvillime dhe si pritni që të zgjidhet kjo katrahur politike? Po, mendoj që jo mbas 27 prillit, po shumë më herët, u ndru perceptimi për rrjedhët maqedoni, dhe që në base ajo ishte ndoshta edhe kusht për të orientu pak ma shnosh, në drejtim ma shnosh proceset, unë mendoj që institucionet përkatëse duhet të ngrien në nivelin e përgjithsis që ato e kanë, dhe të mendojnë, si thosht, të mirën e përgjithshme, duhet të kryohet një ambient maj besushëm, në thënë, politikë në Maqedoni. Situata aktuale është pak premtuse në drejtim, por mendoj që në që se punohet me kujdes, me maturi, dhe me një, si thua, implikim
ma serios ndërkombëtar, por edhe me nga një këndvështrim tjetër fare. Pra ne shumë gjatë na kanë trajtuar për shkakun si vend i cili duhet matë vetëm aspekti sigurisë dhe jo zhvillimi demokracisë. Mendoj që kjo qasje në një farë mënyre jo vetëm në Maqedoni, por ka prur deformitete edhe në demokracitë tjera. Pra duhet me jetë parasysh që nuk ka stabilitet qëndrueshëm pa demokraci qëndrueshme. Pra duhet nisim kultivojmë më shumë vlera demokratike, sepse stabiliteti i ngrirë, ta qojmë kështu, ose stabiliteti pa demokraci është një, si thuash, një paqe ftoft, një paqe ngrirë që thonë që bile definohet si paqe, domethënë negative, që s'po ndodh veç bela, veç konflikt s'po ndodh, se çdo gjë tjetër është mirë. Pra ne nuk duhet Maqedonia të jetë në sferën e një konflikti kontinual, domethënë të ngrirë, të një relacioni pozitiv-opozit, domethënë të armiqësum, po duhet krijohet një ambient që shkon nga besueshmëria e dy anshme, sepse ja ta lidh këtë prapë me arsimin. Nuk ka politikat konstruktive dhe me të vërtet sukseshme në arsim, në që si klima pozitive, klima ekzistuese vazhdojnë tjetë kaq polarizuese. Arsimi do një klim me një kuptim dhe në mëmjet konsenzusit të bëjt një program e strategi dhe të pranojnë nga gjithë subjektet që janë, sepse nuk ka të bëjt, nuk lidhet me një partive dhe qështja arsim. Edhe për këtë arsye, pra, presim që ta përsëris, pra, që faktorin dhe komtar të qaset pak më ndryshe ndërtimit të Maqedonisë, duke e ndru pak qasjen, si që thash ma shumë ndërtim të vërtet të vlerëve demokratike, se sa vetëm nga konteksti i sigurisë. Për siguri, du të ishte mirë me u hapë rrugë e procesit të antarësimit NATO, që një familje e mbyll një proces të këti konteksti, dhe ja len pak ma shumë apsir i len vlerëve demokratike. Por ama, si që thash, edhe faktorët që e mërenqëm, duhet të ngritën nivellin e përgjithsive tyne për të bërë punën e tyre, se cili në kompetenca që i ka, për të kontribu nga e mbara. A pritën ditë mira edhe për arsimin Shqipë në Maqedoni? Së ka mendoni ju? Pa tjetër, pa tjetër. Ne kemi pritë ditë mira, kur kemi pas ta zëmë për shumë mësus në për, vetëm disa mësus në për... Se nuk të nglonë, zëtëre, nuk të nglonë bukur për shumë anglista e Shanghajt, PISA e këtë institucionet të cilët meren me matjen e cilësit së arsim. Nuk të nglonë bukur ku shojmë universitetet shqiptare të cilët janë nga po. Sigurisht nuk të nglonë, mi po ka herë nuk duhet me qenë te për kritik nda i qdo gjithë që ndodhë në arsim, sëse në me gjithë ne kemi universitete, kemi një, që të thuesht, një rini të mrekullushme, e cilja ka herë është shumë para nesh. Edhe aspiratet e tyne nuk përkojnë me aspiratat tona si gjenerata. Edhe defekti në proces është mungesa e krijimit hapsyrës adekuate për ta. Që ata të bëhen pjestar të ndërtimit e aspiratës vetë. Dhe atërë faktisht edhe rezultat ata të përjetojnë bakë më ndryshe. Ne ka e gabëm si print dhe si pedagog, për shumë, që ne e definojmë aspiratën e tyne. Pa i pasat edhe ato në sopër. Dhe kjo ka kriju një keq kuptim gjeneratash dhe të një shëshnijen tranzicion e si për transformacion, i cili do spjegim më të mirë sociologik, ne kemi nevojë për sociolog të mirë, tani. Fatkeqësia është që shumë pak studiojnë filozofin dhe sociologjin për t'i spjegu pak fenomenologjin e rjedhave dhe për të dhënë përgjigje ndaj probleme që i kemi. Dhe kjo na mungon shumë, sepse çdo proces i pa spjeguar, le dilema, le dyshime, krijon frustracione dhe më dhe plasë si bela. Ne kemi nevoj që procesit spjeguar pak më mirë, por nuk kemi në fazën që të mohojmë çdo gjë, që e thash në fund, ne kemi kapacitet dhe ka komponente në arsimin tonë, nuk jonë gjithë, të një cilësie, të cilët janë taftë edhe të bëjnë universitetet mirë, të i bëjnë mirë universitetet, por edhe të kontribuën në përgjithsi për arsimin përgjithsi. Mande ne jemi një tansi kulturore, cilë e me regullët e Unionit e Europian, ne ne kryonë mundësi për bashkëpunim me Shqipëri, me Kosovë, dhe ky bashkëpunim mendoj që është i mangët në drejtimin e krijimit të vlerave të vërteta dhe cilësis. Ka herë imi bartën me ata ndjenjat, më thënë, veç për bashkëpunim vëllazëror, pa matë efektin e tyne edhe me cilësi edhe me efekte tjera. Ne duhet pak të ndrojmë atë paradigmat tona dhe të kryojmë një vizion tjetër fare për parasit duke u krahasu me tjeret, sepse PISA më nuk pyta aje i til, aje i til, asë shangajlisa, ajo të shef rezultatet edhe mbi basta saj të ven në atë peshore në tyne. Pra ne duhet imi të gatshëm
që të matemi si gjithë të tjerët. Ne nuk kemi rast special për me na trajtu neve si raste speciale. Kupton? Mund vjen shumë nat kur edhe hiç nuk kemi kënaqur kur dikush don për neve me kriju një standard të ri, një standard të vogël që hajt të ndreqim këtë asi me këtë punë. Por ne nuk jemi një shqiptar, nuk janë njerëz me nevoja të posaçme që të krijohet gjithmonë raste speciale për to. Ne duhet të kemi guximin që të hyjmë në garë si të gjithë tjerët. Rasti që ne kemi jashtë, kemi aq shkencëtar të mirë, aq rinit të mirë, edhe tonët bile kur shkojnë jashtë, aq përparojnë bukur, flet që potenciali është aty. Brumi pra është aty. Ne duhet ta gatojmë pak më mirë. Po. Të pritet të presim e të shohim, thot populli. Shpresojmë për ditë mira edhe ja bi sigurt që do të bëhet më mirë. Unë ju falenderoj shumë që morët pjesë në këtë intervistë, sadoqë do sqaruam për opinionin lidhur me zhvillimet në Universitetin Nën Tereza, lidhur me zhvillimet në arsimin në përgjithësi. Edhe një herë ju falenderoj për pjesëmarrjen, ju dëshirojmë suksese në misionin tuaj, suksese dhe gjithë të mirat. Faleminderit ju për ftesën. Ishte kënaqësi. Juve të shikuesit të nderuar, ju falenderojmë për vëmendjen dhe miru pafshim.